Ky vit nuk ka nisur mbar për sa i përket kthimit të kredive në sistem. Në fund të muajit janar, kredit që kanë më shumë se 3 muaj që nuk kthehen në banka, arriti në 11.34% ndaj totalit. Krahasuar me muajin dhjetor, ky nivel u rrit me 0.26%. E thënë në vlerë absolute, huaja e keqe arriti në 60 miliard lek. Sipas të dhënave, rritja e kredive me probleme ka ardhur si pasojë e rigjallërimit të tregut të huave në fillim të këtij viti. Të dhënat tregojnë se ka një rritje të kredive gjatë muajit janar, ku stoku i huave arriti në 537 miliard lek, me një rritje prej 0.72% në raport me muajin dhjetor. Gjatë muajit janar, ajo që ka njohur sjellim është kredia për bizneset, kryesisht në valutë. Treguesi i kredive me probleme ka njohur rënje nga viti në vit. Niveli më i lartë u arrit në 2014-ën me 25%. Më pas, si pasojë edhe procesit që ndërmori Banka e Shqipërisë për ristrukturimin e kredive, ky tregues filloi të psojë rënje.